stres si kërcënon me jet live në TikTok, radikalistin fetar Luigi Marku. Para disa ditësh, ekstremisti katolik Luigi Marku ka fyer rënd reperin stresi duke i sharë prindrit me fjalë banale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E pas këtyre fyerjeve, nuk ka munguar dhe reagimi i Arkimedit. Stresi me anë të një live në TikTok ka kërcënuar me jetë radikalistin fetar Luigi Marku. Reperi tha se do të shkoj deri në Dublin ku mendohet si jeton Marku dhe do ta bëj copa-copa. Ndryshe përpara disa kohësh, këngëtari pati edhe një përleshje fizike me reperin e BMT.